Inspektoriati vendor, kërkohet hapja e sheshit ndërtimi, të bëjë njoftim, dhe me ligje ka, nga dita e njoftimit, kaloj 5 ditë dhe pasaj shfata e prishin se objekti. Tani sot jemi e ejte, kemi për para të gjumane, të shtune, të djelë, unë pikrish të një mora për sipër, të diskutojnë dhe të përcjellim të shqetësim. Besoj që do të gjejmë një gjumë. Distan, përse, ju kërkoj juve, se ju prezentoni popullin e Vlorës, që në kërësë një qeveri. Përse kjo rrugë duhet të filloj, 4 metra bëna portave tona, po të rrugës e kësuse, dhe të vej 65 metra rrugë.